vërtet vlerë e kuadrove mjekësor. E ka pas ditëlindjen edhe unë po hi me ja uru edhe po nala me menu mi shkru fjalë të mira, sepse e meriton. Edhe tu menu çka mi shkru, pe shoh komentin e doktor Flamurit, se ky tu nejt gjithë ditën me pacienta, tu shkru terapi, i koha e pandemisë. Edhe 100 miligram. 100 vjetë, a dhe, se me clear, po aty të shkru shumë aspirina në atë kohë, po 100 miligram. Urime, doktor Bujar, edhe 100 miligram. Edhe unë pe thirri, tash doktor Flamur, mos ja ke huq bre të shka. Edhe është një prej momenteve që edhe kum ke shumë vet, edhe sa t'ja tregoj dikush prap keshi me të njëjtën tempo, sepse është i gabim instinkt, do me thonë, kur ti të menu njëkohësisht të punu, edhe ka dashtë mitësisht me uru. Automatizëm. Automatizëm, kështu që edhe unë ju uroj 100 miligram.